Mirë mbrëma të ndëruar të shikues, mirë se erdhët në misionin Kënd Vështrim këtu në radiovizionin Adrianet. Unë sot jam me ish-kreun e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, si dhe drejtorin Institutit Shqiptar për Zhvillimin e Sistemit Zgjedhor, zotin Kristaq Kume. Ndikuaj mirë se erdhët në misionin. Mirë se gjeta. Kemi patur dy deklarata sot nga Partia Demokratike dhe ajo socialiste në lidhje me reformën zgjedhore. Si shihni këto lëvizje të fundit? Me zhduket, dy partit kryesore politike filluan nga realizimi i asaj që ka kanë marrë për sipër dhe këtu kanë parasysh marveshjen e 17-18 majit në të cilën është dhe si pasit të shkërën dhe akord që me njerë pas zgjedhjeve, me njerë pas konstituimit të kuvendit të Shqipërisë që do të dilte dhe ka dalë nga këto zgjedhje, kuvendi do të përfshihet në procesin legislativ për ndryshimet që do të bëjnë në atë kuadër të asaj që është emërtuar reforma kushtetuese dhe reforma zgjedhore. Është konsideruar shumë e rëndësishme, ndaj dhe është përfshirë në marveshjen blerat e cizis në tashmë i dim dhe produktet që asëllit të paktën për zgjedhjet tashtë i dim. Dhe kjo jo pse në këtë mënyrë duke si ku formalisht rritej vlera e marveshjes bërë, por sepse, unë mendoj, kjo ka qenë dhe baza e gjykimit të dy kryetarëve të partive për katëse, me fakti që është koha kur zhvillime demokratike në Shqipëri, ajo që ka është mundu të realizohet deri sot, qoftë në ndërtimin e institucioneve, në mënyrën se si funksionon e institucionet e kështu me radhë, kërkon që të rishikohen, të rikonsiderohen regullat kryesore si pas të cilës vetë qeverisemi në shqiptarët. Dhe është e natyrshme që e gjithë kjo të rrithte si e tillë edhe prej faktit se si që dim, zgjedhjet e fundit janë paraprirë një proces shumë intensiv legislativ që ka qenë reforma për pushtetin gjyqësor. Vlerësohet pra në të tërën se Shoqëria Shqiptare ka nevojë të rikonsideroj edhe njëherë rregullat kryesore në zbatim të së cilës dhe në përmjet të cilave synon që të realizoj objektivat e veta për të ndërtuar dhe funksionuar si një shoqëri demokratike, për të ndërtuar dhe funksionuar ky shtet si shtetit të drejtës dhe ky vend si një vend antar i Bashkimit Evropian. Në fakt, profesor, shumë herë është diskutuar, shumë herë është folur, do kemi kësa herë në një gjë konkrete në lidhë me këtë gjë, apo jo? Si është jemi? Edhe një herë, unë dua të përcjell të kju dhe tek ata që në ndjekin në përmjet ekranit tuaj, faktin që në vlerësimin tim, angazhimi publik i sotëm, i Partisë Demokratike, i kryetarit Partisë Demokratike dhe i Partisë Socialiste, dhe deklaratat e tyre lidhur me nevojën për të filluar procesin për realizimin e reformës zgjedhore, duhet të lexohen nga të gjithë ne si fillim i zbatimit të përgjegjësive. Dhe njëherë ngulkëm si fillim, por jo të lexohet ky fillim duke i referuar fjalës së urtë popullit, fillimi i mirë është gjysma e punës, sepse zdim se si mund do vazhdoj puna pas kësaja. Një parantes mund të bëj, në që ose më lejon, edhe në të rast. Fakti që komunikimi publik i të dy partive politike krijoj ndjesin, krijoj ndjesin e një loj ngërqi që mundet, si i tilë farmi të një ngërqi që mundet, si i tilë të zhvillohet, nuk është pozitive.
Nuk ka pse. E keni fjalën pikërisht për deklaratën e Zotit Balla. I cili ndër të tjera tha se neve jemi për reformë, po jo reformë me kushte. Ndërkohë që unë nuk se lexoj kushtet vendosura në atë çka deklaroi Partia Demokratike, kur të paktën me ajsa unë e njoh dhe kam dëgjuar të deklaratë, ajo parti është shprehur për nevojën e një procesi, një reforme zgjedhore, si një proces gjithëpërfshirës, si një proces i cili në realizim të tij në fund fare të ketë produkte të tilla të cilat të bëjnë të ngushësuar në maksimumet e mundshme efektin e leadershipit në hartimin e listave të zgjedhësve, të ritin më tej rolin e zgjedhësit në zgjedhjen e njerëzve që e kandidatëve që ai kërkon që të përfaqësohen në përdorimin e teknologjisë informacionit në proceset zgjedhore në Republikën e Shqipërisë, kështu me radhë. Gjëra këto të thëna dhe jo vetëm kaq, po të deklaruara dhe të gjithë pranuara si çështje që duhet të trajtohen në kuadër të reformës zgjedhore që pritet të realizohet. Kjo reformë, ndryshe nga të tjerat, dhe shumë më tepër se sa të tjerat, jo vetëm pse është deklaruar si një proces legjislativ krah për krah dhe së bashku me procesin legjislativ që do të sjellë ndryshimet kushtetuese, ka nevojë që të bëhet dhe të realizojë diçka ndryshe nga ato të mbashmit edhe për faktin se tashmë ne jemi në kushtet kur. Kemi një përvojë 25-27 vjeçare në proceset zgjedhore. Pra ka ardhur momenti duhur. Kemi provuar, kemi zbatuar rregulla të ndryshme për realizimin e zgjedhjeve. Dhe këtu kam parasysh rregulla në bazë të cilave dhe në zbatim të cilave është bërë konvertimi i vullnetëve të shqiptarëve në strukturën politike të institucionit për të cilën kryet zgjedhjet. Kemi zbatuar rregulla të caktuar të cilat edhe kanë, janë bërë përpjekje për të ndryshuar, janë ndryshuar, kanë ecur, s'kanë ecur, kanë funksionuar apo jo, është tjetër gjë. Çka i takon problemit të administrimit të procesit zgjedhor. Kemi kërkuar dhe ushtruar si nevojë që ajo çka është bërë deri sot për krijimin e mundësisë së zgjedhësve shqiptar për të ushtruar të drejtën universale të votës në legjislacionin zgjedhor është zgjidhje jo e plot, në kuptimin që një pjesë e mirë e zgjedhjeve shqiptarë, dhe këtu kanë parasysh të gjithë qytetarë shqiptarë me drejtë vote që janë, që banojnë jashtë territorit të vendit, e kanë shumë të vështirë që të ushtrojnë të drejtë vote, sepse legjislacioni ju kërkon që të paraqiten fizikisht në qendrën e votimit, ashtu sikurse rregullat të cilat dhe në zbatim të cilave është hartuar lista e zgjedhjeve, janë trajtuar dhe administruar, gjykuar dhe marrë vendimet për ankimimet e ndryshme të procesit zgjedhor. Rregulla sipas të cilave neve në tërësi e kemi administruar të proces, tregojnë se ka nevojë për ndërhyrje, ndërhyrje në thelb të gjithë. Ne kemi nevojë që si rezultat i një procesi zgjedhor të arrim të realizojmë zgjedhje të institucioneve të cilët kanë mirë të shënuar vullën dhe vullnetin e zgjedhjes shqiptar, zgjedhje të cilat janë në plotësim të standardeve, duke i referuar këtu trashëgiminë zgjedhore europiane, zgjedhje të lira të ndershme të fshehtat, e kështu me radhë, kemi nevojë që të ngushtojmë në maksimumet e mundshme hapësirat për intimitimin e zgjedhësve dhe për keq përdorimin, keq sjelljen ndaj votës të atyre që e kërkojnë dhe atyre që e posedojnë votën. Dhe këtu kam parasysh fenomenin shumë tashmë të lakuar si të tillë, bile pavarësisht se çfarë dhe si është e vërteta këtë spodim, por të konsideruar si një nga goditët më të mëdha që merr procesi zgjedhor në Shqipëri nëpërmjet të famshme shqiptarëve të votës. Sigurisht deformon edhe vullnetin e zgjedhjeve. Patjetër. Të gjitha këto pra, së bashku, shtuar kësaj nevojës për të ndërhyrë në ligjin zgjedhor, në të gjithë korpusin e rregullave sipas të cilit administrohet vota.
Dhe këtu kam parasysh administrimin e votës nga zgjedhësi, administrimin e votës nga administrata. Rregullat të cilat të kryojnë mundësira për më shumë transparencë, mundësira për më pak ndërhyrje dhe përthyrje të vullnetit të zgjedhësve kështu me radhë, për të cilat mundet që të zbatohen aftë mundësit që kanë teknologjia informacionit. Jemi në kohën kur është shtruar dhe është pranuar që të trajtohet për të zgjidhur, mundësia për krijimin e hapësirave sa më të mëdhaja për përdorimin e teknologjisë informacionit në proceset zgjedhore në Shqipëri. Krahas kësaja dhe bashkë me këtë, shumë rëndësishme që është që në legislacion të ndërhyet në mënyrë të tillë që ajo çka kërkojnë shqiptarët për të përfaqësuar në kuvendin e ardhshëm, ndiqi ta realizojnë në mënyrën më të mirë të mundshme. Dhe këtu, përveç të tjerave, është domosdoshme që të ndërhyet për të krijuar kushtet që realisht vota të jetë e barabartë për nga pesha e saja në momentin e transformimit të fuqisë që ka kjo votë në mandatin në Kuvendin e Shqipërisë. Pra, reforma zgjedhore e radhës, për mendimin tim, duhet të jetë ndryshe nga ato të realizuara deri sot, jo vetëm për nga ajo që ka synohet të realizohet, duke patur parasysh stadin në të cilin ka kaluar sot shoqëria tonë, por edhe problematikën që duhet jetë pjesë e saj. Dhe problematikë nuk ka pse të jetë dhe puna të kufizohet vetëm në përpjekjet për të gjetur zgjidhjet ligjore, të cilat do të bëjnë të mundshme realizimin e rekomandimeve të bashkëpunëtorëve ndërkombëtar ose BEODIR-it në tre raportet e fundit, por të bëjnë ndryshime, të cilat si të tilla ti përgjigjen më mirë se sa ato që ekzistojnë që janë sot të fiksuar në ligjin zgjedhor dhe në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, objektivit që neve kemi, pra realizimit të zgjedhjeve në standardet e gjithë pranuara për zgjedhjet lira dhe demokratike. Edhe pse opozita ka propozuar këtë, është e paqartë brenda saj se çfarë formule duan në të zgjedhjeve. Është pjesë e ose unë e quaj si pjesë të diskutimit që duhet të bëhen, para të se cilat do të jetë rregullat, si pas cilat do të realizohet ai procesi shumë i thjeshtë, konvertimi nga vullnetet të shpera në kutit votimit në strukturën e parlamentit, pra si, ose të organit që zgjidhet. Në cilësinë e shkretarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kush mendoni se është formula e durë? Jo, nuk mund të shprehem fare, pavarësisht se edhe unë kam mendimin tim, se kush mund të jetë ndër dhe të jap dhe arsyetimet pse. Dhe kjo, për të mos djegur etapat, kur e thamë, duhet që... Ju përket atyre të zgjedhjeve. Dhe unë do doja, jo, dhe unë do doja që ky proces ka që rëndësishëm për nga objektivat që synon të realizoj, të zhvillohet ashtu si kurse është deklaruar, ashtu si kurse ka kërkuar edhe sot në deklaratën që ka bërë Partia Demokratike si një proces gjithë përfshirës. Dhe, unë asa i shtoj gjithë përfshirës në pjesmarje, gjithë përfshirës në problematikë që duhet të trajtohen. E në qofë se kytë realisht do të zhvillohet si tilë, nuk ka pse, dhe le të këthemi dhe njëherë asaj që thamë që në fitë farë, nuk ka pse të themi që në çdo rast për çdo lloj problematike që mund të kërkohet të trajtohet, të thuhet që ky është kush që po vendoset. Jo, për mua, problemi duhet jetë i hapur në të dy drejtimet. Në pjesëmarrje, duhet të marri pjesë në këtë proces kushdo që dëshiron, kushdo që ka se shtot, kushdo që ka se çfarë jep kontribut në realizimin e reformës, ashtu si kurse, ashtu si kurse, në kuadrë të këtë procesit, duhet të trajtohet, dhe të kërkojnë zgjidhjet për cilin do nga problemet, që janë pjesë e legislacionit zgjedhor, duke filluar që nga sistemi zgjedhor, dhe deri në fund fare, ankimimi dhe mënyra e administrimit të
të tyre, me të cilët përfundon procesin zgjedhor. Ka, ose është krijuar ndjesia se vërtet kështu do të kërkohet të bëhet. Për sa kohë që reforma zgjedhore dhe njëherë, unë kështu e lexoj gjën, është bashkëngjitur me reformën kushtetuese. Por në asnjë mënyrë kjo nuk ka pse të konsiderohet deri në fund si garant për të që po themi. Garant për gjithë përfshirje të pjesëmarrësve, garant për gjithë përfshirje të problematikave. A do ishte më mirë referendum si për të parë? Jo, jo, nuk ka referendum, unë nuk shoh të ndonjë referendum të mundshëm në bazë të cilit pyet shqiptarët se çfarë sistemi do, çfarë rregulla zgjedhësh do. Jo. Unë them se gjithë përfshirja deklarohet, po gjithë përfshirja realizohet atëherë kur ajo çka kërkojnë, propozojnë aktorët jashtë komisionit ad hoc për reformën zgjedhore, jashtë aulës së parlamentit, të konsiderohet dhe të fiksohet si e tillë pastaja në ligjin zgjedhor. Deri sot kërkesë për të marrë pjesë në proceset zgjedhore është bërë më parë, duke filluar që nga 2005-a, por janë dëgjuar, janë mbajtur shënim dhe nuk është konsideruar pastaj në fund fare asnjë nga mendimet e dhëna nga pjesa tjetër e shoqërisë shqiptare, përveç se është bërë ajo që kanë dashur dy partitë e mëdha. Një moment i rëndësishëm. Ky nuk evitohet me rregulla të shkruajtura. E gjitha kjo evitohet vetëm me vullnete të shprehura. Natyrisht vullneti i shprehur në këtë rast nuk është i lehtë për të realizuar. Të gjithë kërkojmë, por të gjithë duhet të vendosim edhe në pozitën e atyreve që ajo kërkojmë. Se sa të vështirë kanë. Dhe këtu kanë parasysh faktin që kërkohen të ndryshohen rregulla, të cilat dhe në zbatim të cilave, nesër pas nesër, ndahet pushteti. Vjen në pushtet ose jo. Pra, vlerësohet fuqia elektorale e subjektit përkatës. Dhe ne i kërkojmë sot partive politike, partive kryesore politike, që të ndërtojnë rregullat të cilat të tilla për realizimin e procesit zgjedhor, të cilat bien ndesh në fakt me interesin politik të tyre në një proces zgjedhor. Natyrisht bien ndesh nëse ti i kërkon që të ndërtojë rregulla të cilat ta bëjnë atë që të largohet nga ajo që ka sot mundësi të bëj administrimin e procesit zgjedhor me njerëzit që dërgohen në komisionet zgjedhore, ti thua, jo, ndërton një administrat tjetër, një administrat të pavarur, mos këtë lidhje me ty. Nëse i kërkon partisë politike, leadership partisë politike, jo, lista e kandidatëve nuk do të jetë ajo që do hartosh, do miratosh ti, po do të jetë një listë e cila të ketë brenda saj, edhe vullnetin e të gjithë subjektit politik përkatës, siç janë për shembull mundësit që realizohen si të tila në përmjet primareve në partit politike. Kërkohet që jo të votoj, shqiptari jo të votoj për listën, pra për, kandidat, për partin politike, por të zgjedhi nga lista dhe kandidatët. E kështu me radhë, nuk bëjmë asnjë tjetër, vetë se i kërkojmë këtyre partive politike që të qëndojnë nga interesat të tyre. Sepse dihet, sa më afër të jenë dhe sa më shumë mundësi të kenë për të ndërhyrë në tila procedura që janë procedurat e procesit zgjedhor, aq më të sigurta janë për ato çka ato kanë objektiv për të realizuar. E kjo kërkon vullnet pra. Kjo kërkon vullnet që mbi të gjitha, në të gjithë të procedurë, në të gjithë të reformë të radhës që do të bëhet, partitë politike të vendosin interesin e vendit, interesin e zgjedhësit shqiptar dhe pastaj interesin e tyre. Vetëm nëse do punojnë kështu, do të mund që të realizohet një reformë e deklaruar, ose me ato objektivat që të pak janë deklaruar se synohet që të realizohen si të tilla. Reforma, krahas, krijimit të kushteve, dhe kjo është shumë e rëndësishme, krijimit të kushteve, të cilat të bëjnë të mundur që zgjedhësi shqiptar në procesin zgjedhor të jetë jo formalisht aktiv, por realisht aktiv, pra, jo vetëm ai të hedhë një vot, ose t'i kërkohet një vot, por ai të mundet që me votën e tia të delegoj vullnetin tek ai që do për të qeverisur, për të përfaqësuar në institucionin që zgjidhet, jo vetëm këtë që duhet të realizoj, por
krahas kësaj. Dhe së bashku me këtë, reforma duhet të trajtohet dhe një çështje tjetër shumë të rëndësishme që ka të bëjë me vetë qeverisjen e shtetasve. Dhe kjo është e drejta për referendum. Që nga 2003 në ligjin zgjedhor, në reformat e radhës që janë bërë në kodin zgjedhor, çështja e referendumeve nuk është prekur asnjëherë. Bile, është shkuar deri atje, sa në materialin e shtypur, të printuar, kodi zgjedhor i Republikës së Shqipërisë, nuk shkruhet më kapitulli i referendumeve. Po thuhet e ke në votimin e bërë në 2003. Sigurisht që kjo është diçka e qëllimshme. Jo, në kuptimin, nuk është, këtë që thash tash nuk është se duke mos e përfshirë aty, pas kanë bërë diçka të qëllimshme për ta anashkaluar. Jo, anashkalimi është bërë duke mos e trajtuar çështjen. Duke mos e trajtuar fare, duke mos e patur merak, dhe duke mos e shtruar në tavolinë për ta zgjidhur problemin se si, në çfarë mënyre shtetasit shqiptar mund të shprehen direkt në vendimari dhe në qeverisjen e vendit. Pra nëpërmjet miratimit me votë referendare të një ligji ose me votë referendare të një mënyre të një rregulli sipas cilit ata duhet të qeverisen në nivel lokal e kështu me radhë. Jemi ndër vendet e pakta ose vendi i vetëm, do thosha unë. Ku të tjera e kanë këtë lloj? Absolutisht po. Ku mundësia për të realizuar një referendum, qoftë ky referendum i përgjithshëm, referendum kushtetues ose referendum lokal, nga ligji, nga mënyra se si është ndërtuar ligji, është pothuajse zero për të mos qenë pafërshtyshme. Jemi vendi që nuk kemi zhvilluar asnjë referendum popullor, përveç se pra të ardhur si rezultat i kërkesave të shtetasve. Jemi vend që kemi realizuar vetëm referendume të ardhur nga sipër, referendume politike që janë referendume kushtetuese. Jemi vend që nuk kemi realizuar asnjë referendum vendor. Edhe atëherë kur ka patur iniciativa për të realizuar referendumin, ligji ka qenë i tillë që e ka pamundësuar atë. Atë duhet të bëjë ndryshimin ligj. Jemi vend i cili në kushtetut e ka të mirë përcaktuar të drejtën referendare, ashtu si edhe të drejtën legjislative për të propozuar një ligj, por mënyra se si e ka trajtuar qoftë kushtetuta, qoftë kodi zgjedhor në kapitullin për referendumet, janë të tilla që e kanë pamundësuar realizimin e kësaj të drejtë. Në një kohë kur ka shoqëri, siç është për shembull Zvicra, që edhe për më të voglën gjë, thret me një referendumin. Pra, janë qytetarë të ca, marrin më shumë vendime në vit, se sa marrin vendime në vit organet e zgjedhur në nivel lokal të tyre. Demokracia direkte, që realizohet në të dy nivellet, qoftë në nivelin e përgjithshëm politik, pra, nëpërmjet referendumeve të përgjithshme, qoftë në nivelin lokal, është dhe duhet të realizohet si një ndër karakteristikat kryesore të shoqërive demokratike. Në të kundërtën, ose në mënyrë të thënë, shumë mirë mund të konsiderohet si një ndër indikatorët e rëndësishëm për të vlerësuar nivelin e zhvillimit demokratik të shoqërisë. Në qoftë se do të përdorë ky indikator, mbetet që shoqëria shqiptare mos jetë mos bëj pjesë në grupin aty që quhen shoqëri demokratike të profesor. Por ato demokratike. A ka iniciativa për ta korrektuar këtë gjë në vendin tonë? Ka dy iniciativa. Dhe këto iniciativa vijnë nga shoqëria civile. Një iniciativë është ajo që tashmë është drejt përfundimit të rezultateve të punës vetë, e cila drejtohet nga një organizat e emërtuar InfoChipti dhe që ka marrë përsipër që të trajtoj problemet që lidhen me referendumet popullore. Pra me referendumet që bëhen për një ligj, për një pjesë të ligjit, kështu me radhë.
referendume të përgjithshme. Ashtu si kurse ka dhe një iniciativ tjetër, dhe kjo iniciativ drejtohet nga instituti ku punoj unë, pra Instituti Shqiptar për Zhvillimin e Sistemit të Zgjedhjeve, e cila në objekt të saj ka trajtimin e çështjeve që duhet të zgjidhen në ligj për të bërë të mundur realizimin e referendumeve lokale. Të dy këto së bashku. Pikprerje të tyre kanë objektivin. Objektivi të tyre të dyjave është krijimi i hapësirave të nevojshme ligjore që shteta si shqiptar me të drejtë vote të shpret direkt për një ligj ose për një mënyrë, ose një rregull të qeverisjes së tij. Kurse si lëndë që trajtohen e kanë jo të njëjtë. Ndryshe, është kuadri duhet jetë kuadri ligjor sipas të cilit zhvillohet një referendum i përgjithshëm, ndryshe nga ky, ai sipas të cilit duhet të zhvillohet një referendum lokal. Ajo që ne kemi të shkruar sot në kapitullin e referendumeve, në rastin e referendumeve lokale, po ta lexosh me kujdes, të bie në sy më njëherë fakti që ka një moment midis momenteve të tjera që e bën të largohesh më njëherë nga vetë thelbi i gjës. Është një referendum që duhet zhvillohet si një e drejtë e një komuniteti të caktuar, ndërkohë për ta vlerësuar nëse duhet të bëhet apo nuk duhet të bëhet. Pra duhet ta lejojmë të komunitet që të shprehet apo jo, nuk është më një organ pranë tij, por është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili të cilit ligji i njeh të drejtën për të thënë po, mund të bëhet ose jo, nuk mund të bëhet. Sigurisht, s'ka të drejtë ta bëni, ta trajtoni në një proces referendar këtë kërkesën tuaj. Ashtu si kurse, që çdo proces tjetër, edhe referendumi lokal, ka dhe ai nevoja për një mbështetje të caktuar financiare, pra ka shpenzime qofshin minimale, që tjetër nuk ka rëndësi shuma, po për mua, po të lexosh ligjin, ka rëndësi mënyra, qasja, se si zgjidhet ky problem. Dhe këtë problem, po prap, me gjithse është cikli mbyllur brenda komunitetit në njësi vendore të caktuar, e vendos këtë vendimin e merr, po prap merr në nivel qendror, qeveria. Pra është institucioni qendror që e merr vendimin. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që vërtet juve un formalisht ju kanë dhënë të drejtën që të ndërmerrni iniciativa të tilla referendare. Por kujdes se ato do të realizohen vetëm po dua unë. Dhe kështu ka ndodhur. Janë ndërtuar rregullat të tilla që edhe kur janë realizuar të gjitha hapat e parashikuar në ligj për të bërë një referendum lokal, çështja është mbyllur duke u deklaruar i pabëshëm, i pamundur për të bërë referendum, referuar asaj çfarë thotë ligji. Pse? Jo pse, dhe nuk diskutoj pse ligji i ka zgjidhur në këtë mënyrë, por ajo që unë shtroj në këtë rast është pse nuk bëhen përpjekje që ligji të gjejë zgjidhje të tilla, të cilët të bëjnë të mundur që realisht të mund të formësohet, të konkretizohet një iniciativë të referendare. Duhen ndryshime ligjore. Pra, tjetër, duhet ndryshime. Ky është objekti i punës që ne kemi marrë përsi për të realizojmë në kuadër të përgjegjësisë tashmë, të filluar për të realizuar, për të hartuar një draft të ri, i cili mund të përfshihet në kuadër të reformës zgjedhore të radhës, si pjesë e ndryshimeve që duhen bërë në kapitullin për referendumet, ose ndofta të dali si një korpus më vete, ligji për referendumet, duke përfshirë këtu referendumet e përgjithshme dhe referendumet lokale. A ke gjetur për kraje? Deri sot, në kontakte që unë kam patur me drejtuesit e organeve të qeverisjes vendore, në dy njësit pilot, ku të cilët janë zgjedhur si të tilla për të shkëmbyer mendime me njëri tjetrin, për të shkëmbyer ide, për të trajtuar përvoja aq sa janë, dhe që janë
bashkia e Durrësit dhe bashkia e Elbasanit, në dy rastet unë kam gjetur mirë kuptimin. Kujtoj, për shumull, se kryetari bashkisë e Elbasanit, kur unë i prezentova iden, tha, jo vetëm që unë pranoj që të bëjmë pjesë e përpjekjeve, por të falenderoj, tha, që ka ardhur këtu, sepse ajo që unë kam nisur gati 15 vjet, 20 vjet përpara, dhe që ka qenë farmi i një referendumi, tashmë po kërkohet nga ju dhe bashkë me ju do jemi dhe unë, me gjithë njerëzit që punojnë me mua, për ta realizuar si një korpus të plot ligjor. Edhe këtu kishë më tregoj rastin kur në Elbasan shtroj problemi i emrit të klubit sportiv, nga Labinoti, nga Labinoti, apo si dhe i komunitetit, do më thënë. Mëndja, zoti se i dim, tha më shkoj, të pyës qytetarës si e duan. Pra, në nivelin e drejtuese, organet i qeverisës vendore, kam gjetur mirë kuptimin e plot për të bashkëpunuar, për të gjetur zgjidhje. Zgjidhjet më të mira, të cilat do të mundësojnë në maksimalisht të mundshme realizimin e një referendumi vendor. Por nuk mjafton vetëm kjo. Sepse për të bërë të mundshme, realisht të mundshme dhe të realizushme një iniciativë të tillë, një referendum vendor, përveç se duhet të kesh një kuadër ligjor të mirë shkruajtur, të mirë kopësitur, duhet të kesh dhe një kulturë, një nivel kulture në komunitet të nevojshëm, mbi të cilin pas kësaja mund të nxiten dhe të zhvillohen iniciativat referendare. Që një iniciativë referendare arrin të formësohet si ide dhe pasaj të zhvillohet, vetëm në qoftë se shteta si qytetari nuk e fillon dhe e mbaron ditën duke menduar çfarë do të bëj për veten e ti dhe çfarë do të sjelli në familjen e ti si rezultati përpjekjeve të veta. Por, krahas këtyre dhe në këtyre do tjetë akom shumë efektiv edhe në realizimin e të dyve këtyre, do të ishte edhe shqetësimi i përditshëm i ti për atë se cilat janë rregulla dhe pse janë këto rregulla që ne duhet të zbatojmë, pse është kjo mënyrë e marrëdhënies me njëri tjetrin, përse janë këto kushtëzime ose këto të drejta që ka mundur ose ka tjetri për tu vetë qeverisur si komunitet. Ç'i duhet bërë? Dhe si mund të ndërhyet në të gjitha këto për ta bërë sa më të produktive në funksion të interesit tënde, të interesit familjes tënde ditën. Natyrisht nuk është se referendumi lokal është çelësi magjik që zgjidh të punë, apo është janë një kompleks gjërash që duhet të realizojnë janë një kompleks rregullash dhe mënyra sjellje dhe qasjes së qytetarëve në veçqeverisjen komunitare të tyre që realizojnë këtë gjë. Nuk është se neve jemi një shoqëri që përvoja në këtë drejtim i kemi zero. Përpjekjet për të realizuar këtë gjë nuk ekzistojnë. Jo. Ne tashmë pas 27 vitesh të përpjekjeve për të realizuar një qeverisje në kushtet e një shoqërie demokratike, një vetë qeverisje në nivelet vendore, kemi ndërtuar rregulla, kemi ndërtuar instrumenta, mënyra sipas të cilave dhe nëpërmjet të cilave qytetari arrin të ndikojë, të marrë pjesë në vendimarrjet, të marrë pjesë në dhe të monitoroj procesin e zbatimit të vendimarrjes, ka parasysh nivelin lokal, gjithmonë, ka hapësira për të kërkuar llogari, ashtu si kurse edhe simetriku i tij, pra organi që ka detyrën për të realizuar vendimarrjet dhe për të zbatuar pasaj vendimet e marra, ka nivele shumë ndryshe nga vjetet të shkuara përpara,
të ndërgjegjësimit të tij për faktin që ndodhet në syrin e shtetasit, e qytetarit që ka marrë votën e cilët e ka marrë për ta qeverisur, për ta administruar jetën e tij, është i ndërgjegjshëm për atë që sa më shumë transparent që të jetë në gjithçka që ka bën në funksion dhe në zbatim të interesave të qytetarëve, aq më i vlerësuar do të jetë, aq më i suksesshëm do të jetë referendumi lokal. Është një komponente tjetër, është një instrument, është një rrugë, është një mënyrë tjetër. Krahas këtyre që deri sot i kemi dhe në mënyrë të vazhdueshme punojmë për të zhvilluar të cilat rritin, i cili rrit akoma më shumë hapësirat për pjesëmarrje direkte të qeverisës dhe të administrimit të punës nga shtetasi, nga qytetari, nga antarë i komunitetit në nivelin lokal, për të gjithë komunitetin e tij. E, për ta bërë të gjë të mundshme, natyrisht dhe këtu duhet që të dy grupet, të zgjedhurit nga njëra dhe komunitetin nga ana tjetër, jo vetëm të jenë të ndërgjegjshëm për vlerat, por edhe të angazhohen për realizimin. Gjë që do të thotë që në kuadrin e punëve që ne jemi duke bërë për të hartuar legjislacionin zgjedhor, si pas se do zhvillohen referendumet vendore, të thithim të marrim mendimet, propozimet, idet e të dy këtyre dy grupeve të mëdhaja të interesit, komunitetit qytetar nga një krah dhe të zgjedhur vendor nga ana tjetër, por në të njëjtën kohë së bashku të punojmë, të investohemi, të zhvillojmë energji për të rritur nivelin e ndërgjegjësimit të qytetarëve për vlerën e madhe që ka kjo e drejtë, për të nxitur tek ata idet dhe për të kanalizuar energji, mënyrën se si duhet të zhvillohen këto energji për të bërë të mundshme iniciativa referendare dhe realizim të këtyre iniciativave. Kjo kërkon punë të vazhdueshme. Puna për ligjin mbyllet një ditë, kjo punë do të jetë e përhershme. Natyrisht që kjo të jetë e përhershme dhe e suksesshme, duhet të ndërtohen përvoja. Si, në çë mënyrë duhet punohet me komunitetin, me të gjithë grupet e interesit, me të gjithë pjesëtarët e komunitetit, cili do qofshin këta, biznesmen, student, shtëpiake, e kështu me radhë, apo qytetarë që punojnë, pensionistë e kështu me radhë, se si duhet punohet me këta njerëz, çfarë mekanizma duhet të ndërtojmë që ta bëjmë efektive pjesëmarrjen e tyre, nxitjen dhe pjesëmarrjen e tyre në referendumet vendore. Ky është një ndër objekt tjetër i punës që ne kemi marrë për si të realizojmë në kuadër të këtij projekti i cili mbështetet nga Lëviz Albania. Duhet të thashë që keni ngjetur për kraje, sidomos nga bashkia e Durrësit dhe ajo e Elbasanit, po kundërshti keni hasur? Jo. Për këto? Jo. Gjerë tashi nuk ka asnjë kundërshti, por as nga niveli qendror. Unë nuk e lexoj, jo, në nivel qendror, jo. Absolutisht janë shprehur që jemi të gatshëm që të mirëpresim realizimet dhe propozimet tuaja për mënyrën se si duhet të hartohet legjislacioni zgjedhor që do t'i bëjë realisht të mundshme referendumet vendore. Kjo është deklarata e tyre. Dhe unë këtu nuk vë asnjë gjë në dyshim. Por ajo që doja të thoshja, fakti që janë shprehur pozitiv për këtë gjë nuk do të thotë se pastaj gjithçkaja është rrugë e shtruar dhe mjafton që vetëm të dimë se në çdo drejtim ecëm dhe të ecim me të kemi mjetin për të ecur. Është në fazën e fillimit se të shohim. Jo, absolutisht po. Absolutisht po, është që unë nuk jo se më bie entuziazmi, por nuk super entuziazmohem. I mbaj këmë në tokë, kur dëgjoj, dhe kur shof se cilat janë reagimet, nda e tyre, ta atyre, që ky proces legislativ, nesër pas nesër do t'i ngarkoj me detyra, do t'i ngarkoj me përgjegjësi, ose zbatimi tia do t'ju sjelli rezultate të cilat do të afektojnë punën e tyre. Dhe këtu kryesisht kemi të bëjmë me administratën publike në nivelin lokal dhe
të zgjedhurit, po ashtu të zgjedhurit në organet e qeverisjes lokale. Pra, janë dakord për të punuar së bashku, duhet vazhdimisht të mbajmë parasysh që për herë dhe në çdo moment të kemi qytetarin të karikuar në të gjitha format për të reaguar ndaj asaj që ai shikon se nuk po bëhet mirë në funksion të interesit të tij, për të reaguar në atë mënyrë që do ta bëj sa më shumë efektive reagimin e tij, dhe që është një ndërto është pjesëmarrja në një referendum lokal për një çështje të caktuar. Zgjumë duke juruar sukses në këtë iniciativë të ndërmarrë. Unë falenderoj që kisha sot në misionin këtu ushtrim. Ju falenderoj edhe juve. Dhe besoj se do të kemi mundësi më vonë, pasi ne vetë kemi arritur në disa rezultate për atë çka është detyra më e lehtë për të bërë, pra hartimi i legjislacionit zgjedhor, për të diskutuar pasaja, referuar atyre arritjeve me përfaqësues të ndryshëm të komunitetit në bashkinë e Durrësit për si dhe në çfarë mënyrë duhet punohet që realisht të bëhet i mundshëm zbatimi i atij legjislacioni. Patjetër, do ishte shumë interesante. Edhe një herë faleminderit. Të nderuar të shikues, ky ishte këndvështrimi për sot. Ishim me profesor doktor Kristaq Kumen, ish kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, si dhe drejtori i Institutit Shqiptar për zhvillimin e sistemit zgjedhor në Shqipëri. Unë lë takim sërish në mision e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.